Nuk jam në dieni të ndonjë plani për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kështu u përgjigj Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, raportueses për Kosovën në Parlamentin Europian Viola von Cramon, e cila tha më herët se ka informacione se qeveria ka një propozim që lidhet me zbatimin e marrëveshjes për asociacionin. Kushtetueshmëria në Kosovë nuk toleron asociacione mbi bazë etnike. Mund të ketë asociacionet komunave mbi baza zhvillimore, por jo mbi baza etnike. Dhe letë mos harrojmë që po i pyete gjithë qytetarët të Republikës Kosovës pa dalim etnie, nacionalitet, religioni, as kur se ka prioritet një asociacion të tilë, madje as serbet, të gjithë duan vende pune, duan drejtësi, duan shkollim, duan shëndetësi. Sa i përket mundësisë një takimi me presidentin Aleksandr Vučić, Kurti tha se nuk ka marrë ende një ftesë të tillë. Unë nuk kam marrë një ftesë nga zëvendës presidenti i Komisionit Evropian dhe përfaqësuesi i lartë për politikë jashtme dhe siguri, zoti Josep Borrell. Kur ta kem një ftesë të tillë, padyshim që do ta trajtoj me përkushtimin më të madh dhe pa dyshim me një qasje pozitive, mirë për nuk ka një ftesë të tillë ende. Duke folur për çështjen e targave numër 1 i ekzekutivit, tha se çdo zgjidhje duhet të ketë parimin e reciprocitetit. Gjatë konferencës për shtyp kryeministri i Kosovës njoftoi gjithashtu se mbledhja e radhës me qeverinë shqiptare do të marrë në fund të muajit qershor. Ai kërkoi të gjitha ministrive që ti konsiderojnë me prioritet të lartë çështjet e fushave dhe temave të marrëveshjeve me Shqipërinë dhe ti kenë draft marrëveshjet gati deri më datë 10 qershor. Mbledhja e fundit e përbashkët mes qeverisë së Kosovës dhe asaj të Shqipërisë është mbajtur më 26 qershor të vitit të shkuar në qytetin e Elbasanit.